në lindjen e mesme ditët e fundit është vërtet shqetësuese, po për të mësuar më tepër, unë do të kemi një lidhje direkte në këto momente kolegun tim Artur Bibi, i cili prej ditësh ndodhet në Izrael. Mirëmëngjes Artur, uroj të jesh mirë. Mirëmëngjes, mirë, pak i lodhur, po mirë. Do doja të më bëje një panoramë të situatës atje. Në fakt, u kthyem nga zona e Kufirit rreth orës 4 të mëngjesit. Kjo është lodhja ajo që ju sofikojmë, sepse gjatë gjithë natës që në orën 22 të mbrëmjes sipas orës lokale, forcat izraelite tashmë dhe zyrtarisht kanë hyrë në territorin e Libanit. Është në gjithë zonën e Libanit të jugut, nga Uirom, Matata, Sasha, gjithë ajo zonë aty, në Baram, është një distancë prej rreth 30 km, është një front i gjerë, ku qindra, ose mund të them edhe me mira, mund të jenë forca speciale izraelite, të cilat po operojnë, ndërsa pozicionit e Hezbollahut po bombardohen nga raketa dhe nga predhat e artilerisë Izraelit. Është një operacion i cili ka ditë që ka filluar, të paktën ne që kemi lëvizur në territoret për të cilat thashmë lart, kemi vënë re me sy tan, edhe pse jo zyrtarisht, ushtria izraelite ishte futur në territorin e Libanit dhe këtë gjë ne kemi raportuar pikërisht sepse shikonim që ushtria izraelite kishte hyrë deri në disa pozicione deri në 3 kilometra pranë territorit të Libanit. Gjithsesi si situata tani ka tërheqje të trupave libanez? Po, ushtria e rregullt e Libanit është tërhequr. Po, ushtria e Libanit, janë dy ushtri në Liban. Njëra është Hezbollahu, e cila është edhe targeti kryesor dhe i vetëm ndoshta i ushtrisë izraelite dhe jo vetëm i gjithë koalicionit antiterror, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO. Nga ana tjetër është edhe ushtria e Libanit, ushtria e rregullt e Libanit, e cila nuk ka dashur asnjë konfrontim me forcat izraelite, madje sipas burimeve të Top Channel Zone, mësohet se ka patur një marrëveshje paraprake midis forcave ushtarake të Libanit dhe ushtrisë izraelite, të cilat nëse do të tërheqeshin nga pozicionet ose nga kazermat e tyre deri në 5 kilometra nga vija e Kufirit, atëherë nuk do të kishte asnjë përballje me ta, në të kundërt do konsiderohen forca armike dhe do të goditen. Dhe kjo është arsyeja që janë të rrequr. Po, pikërisht, ushtria izraelite ka njoftuar dje pak para se të hynin formacionet e rregullta të saj, ka njoftuar të tërhiqen sepse filloi ofensiva. Dhe realisht në pamjet tona të siguruar ekskluzivisht mundem të vërtetojmë që po ushtria izraelite është tërhequr nga zona, e ushtria libaneze është tërhequr nga zona dhe janë të paktën 5 deri në 6 kilometra në thellësi të territorit, aty ku nuk kanë asim kontakt me forcat e Hezbollahut si pas tyre, naturisht që Hezbollahu shkudon në zonë e Libanit, por të pak të nëzyrtarisht, forcat e ushtrisë e rekut të Libanit nuk janë përfshirë në marveshja apo në bashkëpunim me forcat e Hezbollahut. Përsa i përket terenit Fiori, në fakt luftimet në zonën Jaram dhe në Sasha ishin trup më trup. Ne rastësisëm aty rreth orës 3 të mëngjesit, ku bazë bombardimeve të rrepta të ushtrisë Izraelit, filluan luftimet trup më trup, forca speciale hyrën në teritor dhe pasi kishin evidentuar banesa në të cilat ndodheshin personat të dyshuar se antarët e Hezbollahut, filluan dhe bënin spastrime banes më banes. Në këtë moment nuk e di deri ku kanë arritur, sepse neve na me shumë kortuzi, ushtria izraelite na kërkoi të largoheshim, në të vërtetë kemi qenë në një zonë shumë të rrezikshme. Këtë konfirmuam mbasi arritëm në Nahararia në hotelin ton, aty pam që IDF-i na dërgoi një mesazh ku na thoshte që pikërisht në zonën që ne kemi qenë, në orën 4:28 të mëngjesit sipas orës lokale kishin filluar përleshjet me disa të vrarë nga krahu i Libanit dhe disa të plagosur nga ushtarët e Izraelit. Kështu që në fakt nuk e kupton kur je në zonë e rrezikut dhe kur je në një zonë të qetë. Është pak e koklavitur gjëja. Sigurisht, sepse situata është vërtet e tensionuar, kemi një rebelim të Hezbollahut, sidomos pas humbjes së liderit të tyre. Por ajo që do doja të dija është fakti se shumë media japin informacione kontradiktore në lidhje me trupin e Nasrallah. Disa thonë që ende nuk është dorëzuar, ende nuk është gjetur, pra nuk ka një trup. Disa të tjerë konfirmojnë lajmin që Nasrallah ka vdekur.
madje edhe televizionet në Liban e kanë raportuar, ne kemi parë edhe foleset e lajmeve në lot gjatë kohës që transmetoni këtë lajmë. Çfarë ka ndodhur me trupin e liderit të vrarë Nasrallah? Pa dash të krenohemi për burimet tona të informacionit, ndoshta Top Media ka qenë televizion i parë me gjasa nga të parët në botë ka transmetuar lajmin që Nasrallah vdiq. Dhe tani mund të themi me shumë po me kaq siguri se trupi i Nasrallah është gjetur, por mbi të nuk ka asnjë plagë armësh, që do thotë që burimet tona na kanë thënë që Nasrallah ka vdekur para se objekti të bombardojë dhe kjo konfirmon që edhe trupi nuk ka plagë. Një burim ynit të cilin akoma nuk e konfirmojmë, por me gjasa është shumë real, dyshohet se Nasrallah mund të jetë elmuar nga një agent iranian i cili e ka takuar dhe ka patur në dorën e tij ka patur lëndë kimike të cilat i kanë marrë dhe jetën. Nuk mund ta them me siguri, nuk mund të flas në këtë moment, ndoshta do vonoj shumë kohë që të konfirmohet kjo lajm, por burimi ynë në ushtrinë izraelite është tepër i sigurt, na ka njoftuar shumë më herët për ngjarjet që kanë ndodhur ose do të ndodhin dhe më vonë janë konfirmuar. Po, mund ta themi që është një lajm ekskluziv për Top Media dhe me gjasa presim konfirmimin, nuk mund të jemi 100% të sigurt, me gjasa presim konfirmimin për ta konfirmuar, por e sigurta është që trupi i Nasrallah nuk ka patur plagë dhe është e sigurt që ka vdekur përpara se godina të sulmoi. Tani në çfarë thana ka vdekur, do i mësojmë gjatë ditëve ose ndoshta do ta mësojmë me kurse, janë çështje shërbime sekrete. Kemi të bëjmë një komplot, duke qenë se është diskutuar këtë ditë rreth një agenti iranian, por ende informacionet janë të pasakta për mënyrën se si është eliminuar Nasrallah. Burimet tona thanë është elmuar, të tjerë thonë që u mbyt nga gazrat e raketave të cilat sulmuan objekti, por nëse do ishin gazra, atë trupi do të kishe pësuar djegje. Trupi Nasrallah nuk ka asnjë plagë, asnjë shenjë që sulmë, asnjë shenjë dhunë mbi të. Është thjesht një njerëz që ka vdekur. Është dukur me njerë dhe nuk e ka marrë, askush nuk e ka parë, askush nuk e ka çuar për analiza për të marrë vetë se çfarë ka ndodhur. Natyrisht njerëzit pranë kanë ditur se çfarë ka ndodhur dhe prandaj kanë zhdukur edhe trupin. Jo, nuk ka asnjë autopsi, nuk ka asnjë informacion lidhur edhe me vendin ku do të varroset ai. Atëherë trupi është në duart e Hezbollah, apo jo? Po, burimet tona thanë që kanë tentuar iranianët ta marrin trupin për ta varrosur në Iran. Avioni në të cilin ushtria iraniane ka dërguar në Liban për ta marrë, është kthyer me nën kërcënimet e IDF-it, të cilët i kanë kërkuar të largohet sa më shpejt nga hapësira ajrore e Libanit dhe ashtu ka ndodhur. Avioni iranian në të cilin nuk dihet se kush ndodhte, nuk dihet se çfarë kishte në bordë, ku do të shkonte dhe çfarë do të bënte në Liban, është kthyer më njëherë dhe